vendos, tu vendos B edhe NATO. E qartë, është qartë. Po duket thon plan të parë Kastrati, po duket plan të parë që Kroatia është duke mbrojtur më shumë Kosovën sesa kryeministri shqiptar. Fajtohesh me këtë se. Ama do të them se si merren, po ajo qëndron, po si merren vendimet në B edhe në NATO. Ato nuk merren vetëm se thot Kroatia apo se tha Macroni. As Macroni nuk ka ligjërisht me procedurë me anulu, me i suspendu ato vizat. Ka fuqi politike për ta fuqi politike që të thën. Po NATO janë para dy opsione këtu. Ose merzu për toke Serbinë me sankcione, mjaftopu këtë procesin e rointegrues, ose me integru Kosovën në NATO shumë shpejt. Dhe asë njona, asë tjetra s'ka me ndodhë, në, se të poflasë pak si analist, tash po, si mas mendimit tem. E ke qef, sepse, e ke qef po, analizën. Me dërzu për toke, si sankcion, nuk ka mundësi, sepse ata nuk dojnë me shkëput për orbitës Euroatlantike Rusin, këtë Serbin, e me lonë në gojtë po Rusis. Po ju përseri insistoni që edhe akuzën ndaj Ramos jenë pa drita. Cëllat? Këto që po vinë nga Kosova. Pa si si janë ta... Viste kryes to. Ndërsa me integru Kosovën në NATO nuk mundesh me ajovesh. Prandaj në ndërkohë duhen hapa të ndërmjetshëm. Dhe cilat janë hapat ndërmjetshëm? Çato takimet bilaterale, çato paktet e mbrojtjes që mund të me bëj Kosova. Sa i përket, po. Fal, veç një përmirësim. Po. Nuk mund me pas takime bilaterale njeriu nën sanksione. A kuptoni ju këto? Po, këto e kuptoj shumë mirë. Ai ka sanksione ai zotinja. Po, po. Ka të dy takime vetëm sa i përket dialogut me Serbinë dhe sigurisë. Ku gjë tjetër? Po, mi po pse po thot un po them pse po thot Kroati që po është pa drejt presioni. Po problemi i Kroatit nuk ka me Serbinë. Munduhet me mbind mu. Se Kroati ka të drejtë, e shqiptari nuk ka të drejtë, kjo ka gabim fatal. Kastrati nuk më përgjigj nisën. Po për Kosova, këtu ai ka dy kryetar kushtet. Kosova nuk ka dy kryetar. Kosova nuk gjen zgjidhje vet. Po ç'kjo është e sigurt. A është e sigurt kjo? A gjen zgjidhje vet? A gjen zgjidhje pa koordinim me partner strategjik? A është sanksion Kosova me Republikën Srpska është fakt? Ç'ndron pse ka ardhur tek ardh, nuk na lejon ku, vetëm se kanë fal. Po kjo është po mendoj. Dhe duhet mu taku bilja e rish mja o sharu. Nuk mundet mu taku sepse ja ka ndalu takime. Po, ne di atë sen që ka ndalu sankcionet. E me kon mu taku takime. Po, nuk është që sësh duke u pajtu me këtë. Po. Mirë po këta, nuk e ka përshqeshe. Për dhe këja, nuk u përgjesh zoti Kastrati, i ka ndih mu. Me dy kryetar. Me dy kryetar Kroati. Sepse ata janë dy kryetar mas Kroati që i ka ndodhur për fare çollan. Në mënyrë diplomatike së përgjithshme. Jon katër kryetar në veri që është e liga më e keqe. E që është një lla demokracisë edhe pakos po mendoj shtetit asnjë sarjant Kosovës që i ka ndodhur. Okay. Kjo është një lla. Çfarë është duf me bë sipas tevre Alen Matoshi? Me kçy me tupan, vetëm me kçy tupan. Që ka honë në gubë. Jo, qka melon veriu në anarki? Që ti melon 20 vjetë anarki, Nexha? Jo. Jo, e ka pasë në kontrolë të Serbia. Sot e vërtet, ne? E ka pasë, po. Sot e vërtet, ne? Sepse, ju këmë honë qitu në qirë studio. 800 politë sërb e kanë pasë flamurin e Kosovës qitu. E kanë pasë, po i kanë përgjithë gjithët. 400 prej tyne kanë qenë të trajnum prej Amerikanëve. Kanë qenë për, po ku janë sot? Me një fishlim vëqicit? Edhe me një fishlim vëqicit të rohme të sotit të veve. Oke, me që insistër edhe Qulaku, edhe Spahiu, jo, edhe Qulaku edhe Matoshi, a i kanë dimuar PDK-ja, në fakt, situatës në veri, kërë kanë kërë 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 Thjesht, ta janë shërbim të Kosovës, dy kryetarë janë shërbim të qytetarëve të Kosovës atje. A kështu po kanë një mund të shërbim. Spa jo, a je duke fol në emër të PDK-s apo si? Jo, po a kam vërtet se jam unë të mbrojtë. Po, shikoj, ata thotë Kastrati është politikan. Ose po të dëgjoj më falë. Sepse ti ne po manipulon. Jo, s'po manipulon. Ata thotë Kastrati, a janë ata kryetarë të i dhon shërbim me komunitetin e veri zoti Kastrati apo jo? Çysh, zoti Kastrati nuk po. Kastrati jepit lutem, jepit lutem për në debat se e mbyllëm debatin, shkoj koha, urdhëro. Nëse se jeni po jemi me po. Mës me pas konkurun anë veri, kishit thonë, nështë ju, po dikush këtu, se respektun kushtetutën e Republikës Kosovës. Pra i të mëst, e para është obligative, sepse është kushtetutë e Republikës Kosovës. Që si të rështë pasaj? Tash është qështje procesit politik, anë të i ka se dhe. Tash është qështë, po doni me lujtë nacionalistit. Dhe gjëm, nuk e lidhë be, neç, dhe gjëm, nuk është be këtë qështje a veri, nuk arë përshka që në dy kryetarët për dëkës. Unë e di ku po e qëti, ku e kanë konjiktu situatën, zoti ka sotit.
situat komplekse që ka në veri, unë ta thash pse nuk ka ardhë. Pse ka ardhë? A më tonë, burimi krizës, a më adresa, dihet që Serbia, hjek ato skenëve me diskutu, së është aty kujdestare, po është Albin Kurti edhe qasja ti. Nuk diskutuat për sëtë vishë për sovranitet, kur kush së po thëtë mësme mbrojt sovranitetin, edhe nuk mbrojt ma asme kryetarët e tonë, as ta ti. Po që është e është selpsore, pytja selpsore, që ka ko nevoj që kjo shtetë sëtë, dhe ka nevoj me përmbyllë shtetësin e vetë. Dhe që shë përmbyllë shtetësin e vetë, nuk, jashtë, nuk ka. E pytja kjo, që si ka sëtë. Po që ka përmbyllë të përmbyllë? A janë këtë dy kryetarët e PDK-s, po, tu i dhonë shërbime komunale komunitetit serba po jo? Jo. Notën e mirë. Sepse edhe te notën e mirë. Nuk është sepse, komuniteti serb, sepse komuniteti serb nuk ka ikë dorë vetëm nga shërbimet e dy kryetarëve ton apo ta ditëve të dozës. Zot ne kastrofe, nuk është kjo asfaqe vërtet. Dëgjoj, sot 99.9% të popullatës serbe nuk don me u integru, ma ka ndryshuar situata, prej asaj çava nuk pajtona me nexhin. Ti sot do të çmunesh me çuj shtëpi për letra ato nexh, aty ka funksionuar, janë betuar para flamurit, kanë funksionuar gjykatat. Sot ti po thukon, jo fal nesh. Sot ti po thukon kontrollohet veri, po kundërvajtjen i parë farmer kam i vjetë dikush në teras në përdhez, kush shkon me krya atëfar? Policia Kosovës. Qëti polit, me njësi speciale në cëmë në gjykat, po nuk mundesh, po shqyqysh që s'ka levis ka 500 e tash nuk shkojnë me vjetë ato. Po e para, që më sta të realizej. E dyta, më falë, o i dashur, ja ke huq këtë komplet. Veriu është dorzu me Albin Kurtin, Veriu nuk është integru me Albin Kurtin. Dëgjëm, ti nuk mundesh me zemër sërbë të Kosovës mi bo për shtetin e Kosovës, atë si s'mundesh mi bo dhe shqiptarët e Preshevës me Serbi. Po çfarë bën shpirt shqiptar të Preshevës? Mfal, shqiptar të Preshevës dalin në zgjidhje. Mfal, bre, ne të kry. Nëse s'ndërprem aty. Shqiptar të Preshevës. Po jemi debat, Me zemër janë në Prishtinë. A, është ashtu. Po dalin në zgjidhje edhe lokale e madje kanë në DPD Republikën e Serbisë. Spaju po thotë se nuk e dini situatën si është. Po nuk e din se ky spedin që kryetar të partisë ti ju kryen shërbimet qytetarëve të vet. Edhe ai i zupin po tokut, edhe ai zveçanit. O zotni, me 10 qytetarë Kryeministri që mbron ti, nuk është gjanë me ta kry asë një shërbim në veri se le mo një kryetarë një mahalë. Po më zbrit në politikat mahalë, avo ti... Veshë për kryetarë të sa ka për telefonin, që ta e për telefonin, veti kryetarë të për të kësa kryin. Mas pari aksioni policërë se ka po heqë kryeministri. Aja ty është ex officio, aja të përdu. Po e ka më bojë organit tona siguris në... Ne që insiston që kryeministri dhe qeveria e kanë silë këtë situatë treja, po jo. Që diçka kanë bu. Po me çka, po se s'po e bind kastratin. Qysh, mfal, e qysh e pas ka sjell ky kryeminist situatën e rritë mirë, kur vetëm Republika Srpska dhe ky kryeminist kanë sanksione. Pse kanë sanksione? Ai tregon. Po kanë sanksione sepse ka gjë ka. Mfal, qysh e ka sjell situatën? Sot Joe Biden ka shpërndar për ato targa deri tash. A mundem tregu? Sa? Për çato farmer ka që vjen kat port, cili policë cilla kundërvajtje, ku respektohen cilën gjë ka? Vetë vetë në Lçon. A guzon me shku? Kryeministri në veri sonte. Thërë vetë në Lçon. Është edhe kryeministri. Është edhe kryeministri. Go, thërë vetë në Lçon, pyete tu çka jeni të bë. Të kallzon. Thërë kryetarin e Zupin Potokut, thërë kryetarin e Zveçanit,